Përshëndetje. Hello. Sot kemi një video shumë të veçantë. Unë këtë video e kam bërë edhe kur isha në Zvicër, por isha vetë dhe kam bërë snacks të preferuar të mia të fëmijërisë. Por sot kam një mendim që Anxhi do ta kontrolloj gjithë këtë ditën me snacks të fëmijërisë, sepse ti motra do na çosh sot kudo që ne hanim kur ishim të vogla. Disa nga ato janë, ekzistojnë, funksionojnë ende. Mm-hmm. Edhe si fillim ku po na çon tani? Si fillim do të shohim në kjo, nëse e dini të gjithë në gjimnazi, në Arta, ku merrni. Tek Arta, tek fitet, ju që jeni nga Pogradec e dini shumë mirë që tek Arta blenim gjithmonë fitë, byrek. Motra gati tani për të shkuar tek Arta të marrim fitë dhe gjithashtu të vazhdojmë me snacks më pas? Snacks. Eme. Çfarë snacks më? Po ka pasur snacks atëherë të kishin motra, atëherë hanin, pinin, po nuk kishte, tash e ka dalë kjo emri snacks, çfarë janë këto? Okej. Mbase hyn me ato në snacks, nuk e di se. Byrek lakror. Po byrek, byreçka, pite. Dallë, hyn e brumra domethënë, po jan gjëra që kanë mbi. Emi mbase marrim ndonjë patatin që hanim kur ishim të vogla, se dim kur të shkojmë supermarket. Patatin, pastë, ëmbëlsira. Mirë, mos i zbulojmë të gjitha. Ai kemi tek pitet. Let's go. Ju mirë të gjithë. Më njëjtë kam ndryshuar nga gjimnazi. Jo, mirë, nuk sigurar. A nuk e ndryshuar jo? Okej, me pitet bua ma. Pitet jo, drejtore. Me gjizë. Mirë, ja. Me 5 lekë. Këtu do ulemi ne apo? Këtu tash në atë kohë janë edhe në këmbë, po ja shiqu që janë këto fushë tash do ulemi. Sa ti bëj ajo? E mirë jam aty. Ndërkohë ti tregoj pak. Këte ishte gjimnazi im, te kjo rruga këtu aty ishte gjimnazi im. I morë pitet. I mora ja të grota aty. Pitet e fëmijërisë. Janë super. Po ndjen një emocion shumë të madh dhe bëm shumë mirë që e bëm këtë video. Se me vërtet po na kujtohet, nuk e di, po kthehemi shumë vite më pas, po na kujtohet fëmijëria apo jo. Po hali vëm çfarë shumë. Ja mua shumë. Pse mos ndëla me gjizë apo? Jo me mirë. Tani para se të hypim në makinë, me qënë se jemi akoma para dyqanit, para piteve, do t'japim edhe një notë të gjitha ushqimeve në qofë se janë si që kanë qanë, më të mira, apo ashtu, apo... Mua më duke një loj. Mua më duke më të mira, nuk e ti. I kam së në artës që më duke vetja s'kur isha në gjimnas, më ka shuar super shumë. Edhe mua. Nota 10. 11. 10. Ja dhe gjimnazi me që këthu e makinën, ju përshëndes të gjithve që keni bërë gjimnazin këtu të këmërem të laku. Ndërkohë ne po ikim, unë nuk duaj që ta shpërqendroj Anxhin se është në timon, e ka dhe ripin, bravo. Dhe duat të pyes tani, ti ndërkohë shiko drejt skaq, duat të pyes që ku është ndalesa e radhës, ku do shkojmë të hamë, apo të pimë, apo çfarë do bëjmë tani? Tani ne do shkojmë në rruga me vjetër për Gradecit, rruga në infrashri quhet. Ati ku ne e mbas shkolle. O, e gjitha! Më zdam paste koke. E blini paste koke. Koke, po. E kulofit një me njërë. Për ju që nuk e dini, mbas e jeni në zonat të tjera dhe se dini se qëfar është paste koke, prisni këtu dhe shikojni kur të jemi atje dhe t'i blemë. Për ju që nuk jeni nga Pogradeci, por dhe për ju që jeni nga Pogradeci, por jeni larkë, po ju të mall pak me Pogradecin, këtu është qendra kulturore, dhe ndërkohë kemi dhe këtë mirë se vjen Ramazan, kushdo që do agjëroj, i urojmë agjërim të lehtë në momentin që do filloj agjërimi. Dhe ndërkohë jemi rrugës për të shkuar tek pastet e kokës. Ave motra. Është mbyllur. Do merrnim dhe llokume me arras edhe këto i hanim kur ishim të vogla. Është një nga vendet që bën llokumet më të mira. S'kemi. Po provoj edhe një. E tani ku do shkojmë? Tani dhe shkojmë në i vënd tjetër. Mos e zbulojmë tani, shkojmë dhe e zbulojmë. Me qenë se ne nuk gjetëm pas të koke, shikoni ku nasoli Anxhi dhe qa ka gjetur. Jemi në një dyqan që do gjem kulaçka 15 lekë që i thoshen atere. Na i trego pak tani. Besoj se të gjithë nga ju keni ngrën nga këto. Ja këto janë kulaçkat. Janë shumë të shishme. Janë për pjesë, pa nuk është kanë shumë për barës. Ja. Sa të mirë ka. E kanë shien, po jo fiksi ato që ishin atere. Por i gjenë shumë, edhe do t'je i pjano të nëndë, po ti? Në. Ndërkohë që ne po ikim,
Am që tani po kërkom të edhi qka, tha do kërkoj në supermarket, qarë do kërkoj më tra? Melina, gazovskë. Melina. Kush nga ju? Tani kanë dalë këto, bravo e sa në talë qarë janë këto. Kush nga ju është i periudhës të Melinave? Atere Melina kishim, ne vdistim për Melina. Atere ku kishte bravo, kur ishte tje vogël fare. Sa mirisht e Melina. Po gjithse si, gazovskë, Melina. Po mirë, Melina, nuk e di, unë nuk e mbaj shumë mend, pas e tje brez pak më i pikër. Melina, ne mbaj po kështu për të pirë e pi, një e kështu të mbaj kemë. Po komentoni ju që keni pirë Melina. Qa po kërkon? Melinën po kërkon. O, më tra suko. Pinim kur ishim të vogla, kështu. Po, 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 suko, edhe suko. Unë do marrë një suko dardhe. Suko dardhe, naturale. Ti do që të marrësh sukon, apo do që të marrësh një amita? Jo, jo, suko pinim atë e mbajnë të. Po si do të ardhë, apo ti kapësh? Ishte 20 lek një suko ishte atë e mbajnë. Sa? 20 lek, 200 lek. Po tani sa e bërë? Tani... 1300 apo? Jo, nuk është suko ja. Kjo. Do jetë kjo. Nuk e di. Dhe e shojim. Melina. Po, të kohë sonë. Nuk kam e. Ka pasur. Ka pasur, nuk kam të onë. Nuk të kishtë edhe më vonë, në kam parë njërë, Melina. Po këtu me kam parë, Melina, në që kështë në jëzë. Melina, ka me ka ka në greqi, Melina, vëllë e shtonë. A ka në greqi? Po këtu? Jo. Këtu kemë pasur në kohë në tonë. Po suko ja sa është një suko? 200 lek është. Atë e sa ishte kërë ashtu në reqepin? 200 lek. 50 lek. 50 lek. Ta është 400 lek të vjetra. Tu, sërish me shien e vjetër. Të kujtojnë më të kuarin 4-4 atë? 4-4, po se këshu ishën si kërë këshën tjetër paketimin? Po jo, këshu ka një shikës 4-4 dhe unë... Jo, unë e bajë në tryshe, ma. Jo, këshu ka një 4-4. Vire, ishte dy ere shkuar, këtu që ka bërë 4-4 tatë të ashi. A, ka qënë 4-4. E, atër ishte 4-4, tani 4-4 tatë. Okej, provojmë nëse a një soja po ka ndryshuar. E, dhe unë e dhja që kjo ishte baklava. Ashtu i ka pejtët, mi më merë, më kap dhe një mua. Okej, një i mora. Shikot që farë që ta cincin, janë këto syqka, ju thoi, janë ti më të rasinë, të syqka? Unë cincin, a ju thisha. Cincin. Unë mirë a gjithë më në thome rosë, po ti? Unë hajat me portokalla të kafe. Ta? Okej, ta marim një këshu, një këshu. E unë atë kafe ndua për vete. Unë i kam grënë shpesh këto, po kam koj që s'po hakë, që që ta shojmë nëse janë ashtu, apo kanë të shuar shia. Edhe lakta ka qenë, një nga të parët qokolata. Edhe pufi, të zhvë sa gjëra fëmirie që egzistojnë ne ndër është interesante. Ua, kisë, ua, sa në përqenë të kisë. Ma të kisë ishte në qokolat luxury, je, ishte këshu qokolat luxin, që ose kishte një kisë? Tamam. Ishte diçka shumë. Siç është lind diso. Shumë madhore domethënë. Okej, këto sneakers këto kanë qenë shumë interesante. Këto janë shumë të vjetra. Shumë të veçanta, po. Okej, do marrim diçka tjetër? Tutkut, unë në fakt në atë sfidën që kam bërë në Zvicër kam bërë tutku dhe këto bufët. Tutkut kanë qenë. Në ndryshe me këto që nuk kam konsumuar. Çfarë janë këto tani? Këto janë këtu motra. Po, këto që kërcisni në kohë. Po, lirin në shkolla, në orën e pushimit. E luajnë këto lëpirsen edhe kërcet në kohë. Do ta provojmë zhurmën, do të gjoj. Edhe duket sikur je duke skuqur në një gjën tigan, domethënë, është interesante. Mirë, ti marr. Kimën e blum ta marr roz. Okej, mirë. Motra këto janë mastikat e parë që hanin. Ua, babol. Ha, babolla dhe benin të lëmbace. Isha latë këtë atë shijen, dhe di që kur s'kam grën babolun. Motra. Që ko grën me dëngjura, Ana? E, nga të që anim atë. Wow, super. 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 Dhe ja ku jemi, te kuckat, kë është vëndi? Në shpjegu pak, motra? Dhe kë është vëndi kënë e vini për kushim të mamë. Një që nga shkolla që është këtë i mrapa. Po, që është shqiptari, po. Edhe rinim këtu, a? Bënim piknik. Edhe hani. Është shumë bukur, shumë pasur. Nga zonat e vjetra. Po, është një nga zonat më të vjetra. Tani, ne do të anisim nga KitKat-ët. Apo KatKat. KatKat, jo, jo, KatKat. KatKat. KitKat janë ato të kuqe, janë të atë kjerë. Së kanë që? Tani, ne do të provojmë dhe më pas, do të japim dhe një No. Kushara e para? Jo, jo, nuk e kemi kushara e para. Nuk e kemi kushara e para? Shioj, shioj. Ushin vogla kështu me kushara e para është anim tjetër. Shëndej. Më fali po. Merdit. Nuk janë fiks. Janë. Ne kanë të shirë në cko kremi, po i kanë në pa karamej. Nuk e di, ka diçka që nuk është fiks. Po prapo, ishe më kështu kjo se më baklava kjo. Nga njëshën e dhjeta? Nënë. Edhe unë nënë. Si kopjon? Jo, nuk kopjoj. Nënë të sojtej, sepse nuk është fiksa i katë-kati.
ka diçka ndryshe, nuk e di ku e kam, basen e pejta është më e holl, po ato i shihen si më të trasha. Ti janë gretë gjithë, unë dy herë kafshë vatra lart se smuta ato gjithë. Po po, pra gjithë sërime të shkum në pak. O, motra, po si do t'japim këto? Një sekund. Të mos e qash. Bravo. Voilà. Voilà. Gëzuar po? A, dhe mirë, mbaj t'i këta. Ta mbaj unë këta. Jo me skaq, ma pa ta. Kjo është ta, ndja fati jo. Në dras nuk ven. A, bravo. Qa e di më t'i? Kjo i njën shumë. Po prap ishte si me e trasha e supa. Supa shumë. Unë e mbaj nën. Që në kohë për shtime e një këto. Kur ishin në shkollë në vazhdim, pastaj dolën këto të tjera që ishin amita e këto gjërat e tjera. Po e para fare ka qenë suka. Kjo po më super pëlqen, a sollin vetëm me vërtet. Ishim nevojë për këtë më. O, tani do provojmë këto. Atëherë, në momentin që ne do ta vendosim, nuk do bëjmë shumë fare. Dhe do afrohet kamera këtu dhe do i dëgjojnë nëse bën sikur po piqet ndonjë gjë. Atëherë, tu kemi një lëpirëse. Në shikë se që nga me gisht. Ma më shtyër. A shtyër? Me shtyër lëpirës, ja. Po me qëri kështë të shtyër me dorë? Që di. Okej, kjo tani, da, lëpijet njërë kjo. Edhe pas i lëpijet në gjyët këtu. E të shikojmë nëse do kërtasim. Duke si kur posku që në një qakë. Ose ndjen ne, nuk e di se do dëgjohet ande. Unë them se do dëgjohet në kamerë. Më lini një koment nëse ju po e dëgjoni zhurmën tonë. U qen ka edhe pak e thartë. E vetëm ajo që ndryshon më duket është se atëherë këto të dishnin pak, a? Jo? Pak sikur ishin si me djeg, se si me mente, nuk e di. Ose varen dashia. Ne duhet ne kur i vinin poshtë në gjuar. Oh my god, këto janë super. Jemi kthyer shumë vite mbrapa në kohë dhe po kënaqem. Ka nevojë njëri këtu në familje. Ka nevojë të gjithë ne kemi një botë të brendshme. Të fëmijëve, kështu që pse mos e nxjerrim këto njerëz se është bota më e pafajshme dhe më e bukur në botë. Tani, ta lekë. Tani kam një mendim. Do ham atë çoko kremën. A me që kemi lëpirë. Por nga që nuk kemi ato lugëzat e vogla që kanë, lutka i kemi ne. Do t'i ham me këtë. Okej, kështu janë çoko kremkat. Po, atje na tash. Kam ditur të hap këtë. Atje na tham shitse që nuk ka lutka për çoko kremin. Ne kanë sjell pa luçka, ta. Ja çoko. Ja dhe un. Ti provoj të parë. Un provoj pjesën kështu. Edhe të bardhë provoj. Nuk ka asnjë soj. Në soj. Jo. Mos fikse soj. Jo. Si asnjë soj, po dhe. Ash pa lajti. Më falë se jam mësuar me Nutella e më duke si ndryshe. Në pra, thot nuk është një soj. Jo, jo, një soj që në ka. Një soj është. Qoko kremka, notën 10. E mbajmë këtë që luem bukur më vonë, mutra, mirë. Okej, po i lejmë këto për momentin, do t'i marim prapë më vonë. A i gëzuar njerë? A i gëzuar, se u e mbërcuam shumë. Voila! Tin, tin! Sa më pëlqen të kjo? Edhe mua. Këto më duke se të njajtë, anë se më kam grënë dhe më për para. Mua kjo me portokallë, si do mos. A i ta andarë këta një me zë që në më kemë. Më të rëmi e pa nga ajo. Po? E përse më pëlqen dhe ajo mua. Ajo ka ma arro më të mirë, nëse di pëse mëra këte, se unë këte aja e vokët, po tani më pëlqen kjo. A, a. Në ka dhe të kje. Notën? 10. 11. Gjëra që më pëlqen shumë dhe japë 11. 11 dhe gjithëm. Pak e shumë, kanë ngellur të këshia e vjetër, nuk e kanë humbur. Pa biletet do kapin tani këtu? Këtë bilet ka pa. Kis, kis. E di qa mos apim kot këta, apet i motra dhe të kafshen nga ty. Sa zhuar është të ngele të kësaj? Jo, po nuk bëhet shumë. Po dhe apet, më tjep të me lejtë, që më duke të të kam dhe. Kjo të qoni i bot tjetër. Kjo është shkovata më luksoz atërë. Ka ngelur shia. E di ku ndryshon? Ndryshon vetëm te kremi, motra. Është pak më i ngurtë se duhet. Po.
A i kisti që anim kërë ishim të vogla? Ne i blinim për jashta dhe ishim më të... Po, ishe më i buta i kremi. I blinim për jashta, më të kjo ishte në market. Ishte si sfingjer me andashe këshu. Se ne i blinim jashtë, mutra. Do zoj se temperatura ambientit. I blinim në për teska. E në qëra kanë kellur tani? Babol. Kjo në duhej për fundi, si do të pasërim dhe amë. Plus mund të bëjnë talumbaset madhe që bëja atere. Unë në fakt, kur doja të bëjnë talumbaset shumë të madhe, aja dy babola në një kohë. Edhe sot do kujtoj fëmirin dhe do t'i futë të dy babola. Do dhe t'i dy, të bëjmë talumbaset. Se? Një më, ha. Ok. Se kjo është shumë kësho, voluminoza. Unë do t'i hatë të dyja. Pizza shia. Ishin dhe ca ola bola, nuk e di qarë ishin me tatuaje. Pa që në gjindim këtu ato. Kishtë të zakin si si morëm. Si si morëm, bënim një tatuaj. Bënim një tatuaj kërë për qëtë. U të abim me një ko? Ne, për. Duat ju them që e shijuam pa fund të sfidën e sotme, nuk e di si u është dukur ju video, për ne jemi knaqër shumë, ti motra u knaqër, se unë jam pa fund të knaqër. Pa. Po. Edha përgjigjen me Babol. Ne do të shihemi në video të tjera. Faleminderit që na ndiqni, na lini një like dhe një koment në video dhe mos harroni që ju duam shumë të gjithëve. Paçi.